Përshëndetje Qato, si po shkon ecuria juaj në Francë, përgatitjet për ndeshjen e 1 qershorit? Padyshim që këta 2 javë që unë kam qëndruar këtu, stërvitja ka qenë intensive dhe ngarkuar. Dihet që unë gjithmonë kur kam ardhur këtu në Francë jam stërvitur për 12 ande, por këtë radhë është ndryuar komplet programi, sepse dihet që bëhet me 6 randë dhe është një lodhje kuptimin e se tuash e punës, shumë e madhe dhe do të fillosh nga fillimi që si fillon randin e parë ashtu do të marrësh 26, nuk është se 12 randë që ka kohë. Megjithatë, unë gjerasin që të falenderoj sponsorin tim, zotin Nydin Droj, i cili është dhe presidenti i boksit profesionist. Të më drejtën, unë kam theksuar gjithmonë që pa ndihmën e tij unë nuk do isha këtu jam sot. Pa dyshim, mund të falenderoj edhe trajnerët e mi që është Agim Alili dhe Ali Amataj dhe Nikola Rifat që është në Francë. Gjithmonë, unë kam theksuar që nuk i përket vetës dhe nuk mund bësh do të boks vetëm. Edhe kjo është diçka që unë parë fundi një problem të njerëz. Pa dyshim, tifozët e mi që më vërkajin, atmosfera është tepër e kënaqur, unë e shoh edhe nga komentet që më bëjnë. Përgatitja ime vërtet që është shumë domethënëse dhe shumë e mirë. Unë tani si të mund të them jam në përfundim të gjithë përgatitjeve, vetëm tani është ajo përgatitje anë psikologjisë, që ti ke si mobilizuar, i koncentruar në punën që do bësh, dihet që ku vjen kamp servitor është rregull dhe ligj që flenë dorëza dhe çosh me dorëza. Qato, për sa i përket kundërshtarit, e njihni mirë atë çfarë niveli ka bokseri Max Max? Po them të drejtën, unë ndoshta është dhe ana psikologjike ime që unë nuk jam shumë interesuar të shoh kundërshtarin, e kam thënë vetë që unë mundohem çfarë di të bëj unë, jo çfarë bën ai. Di vetëm që i kam parë rekordin, ka rekord shumë të mirë, nuk është se ka rekord të keq, është bokser me eksperiencë, jemi një moshë pasojse. Pastaj gjithmonë ndeshje tregon kush është i më shumë, edhe kush më qet nga ana psikologjike. Dhe kjo është shumë më domethënë se vitet do jun, se vitet do vaj tjetër të një kohë si vin të fituar. Po kush është më qet nga ana psikologjike, ai domethënë fiton ndeshjen kuptimin e një fjalës që e bën gjithmonë tifozërin optimiste, që ti jetë gjithmonë bindse, plus të thaj gjykimin, gjyktarin, i tregon atyre që ti je i qetë, je domethënë është ana profesionale që ti gjithmonë duhet ta, kjo është ajo që them gjithmonë që është eksperjenca që gjithmonë me punën si ti bën. Qato, për çfarë vlen kjo ndeshje e datës 1 qershor që do të zhvillohet në Londër? Pa dyshim që kjo është renditje, edhe gjithmonë kur unë ku kam vendosur për bërë një ndeshje të madhe, unë ta dashë edhe sem, por që i ta konzorës Vili Ndrogi, që është sponsor i në dhe presidenti boksit profesionist shqiptar, që a i ta bëjë dhe më thënë konfirmimin të mamë, unë me dhe bëjë një aktivitet nga fillimin në ndojës për bërë një titull të madhe. Por, gjithësësi, pa fituar këtë dhe më thënë që dalë të njërë, që ty bëjë në renditje, nuk mund shkojnë kërë, prandaj nuk kemi menduar akoma kuptimin e mirë fjales që qarë do bëjmë pasë të tjere. Në gjithë si, të dali mirë të kjo që të mendojmë më rapin tjere. Qato, në të rojë suksese dhe të falenderoj për këtë lidhje telefonike që patëm sot. I falenderoj për juve.